Po ndihni podcastin Miqësisht e Lida, episodi 30. Miq, jemi në episodin e 30, si thash. Flasim nga përvoja që ne kemi në biznesin ton dhe ju kam premtuar para sa kohësh që do doja t'ju jepja një përgjigje disa prej pyetjeve më të shpeshta që më vinë në inbox. Po i lexoj siç është drejt për drejt dhe pastaj po i them çfarë bëra. Është një zonjë që do ta quaj zonja Vjollca, por që nuk e ka emrin Vjollca. Më shkruan: zonja Elida, ju dëgjova dhe megjithse nuk doja, u nxita shumë nga thirrja juaj në fund që t'jap mendimin tim. Sipas jush, a duhet që fëmijët tanë të kalojnë keq, që të edukohen për tregun e punës? Kujtoj kohën tonë dhe besoj duhet jemi aty në moshë, sa shumë gjëra na mungonin dhe që duhet të punonim sepse nuk na dilte. Po sot që i kemi mundësit, unë patjetër dua që vajza ime të mos i vuaj syri për gjë. Vajzës ime të mos i vuaj syri për gjë. Po di që ja kemi shtruar me të mira dhe nuk na vlerëson mundin dhe çfarë japim. Nëse të bëhet, takohemi se jemi dhe ne në Tiranë dhe të shpjegojmë më shumë çfarë më shqetëson. Dhe në fakt u takuam, siç thash po i quaj zonjën Vjollca, dhe për sa kohë ajo ka shkruar privatisht, po i përdor me emër ndryshe. Dhe pothuajse për të gjitha sa biseduam atë një orë bashkë, ram dakord, veç asaj të moshës, ajo ishte rreth një dekadë më e re nga unë. Gjithsesi, duke pritur ndërkohë që të dilte vajza nga shkolla, folëm dhe ndruam shumë mendime. Në fakt kishte të bënte me një bisedë e bërë në një televizion, ku unë thoshja apo i përgatisim si duhet fëmijët për tregun e punës. Dhe me lejen e saj, në fakt, me lejen e zonjës Vjollca, po ndaj dy shqetësimet e saj kryesore, që i shprehu herë si pyetje, herë si mendim revolt, herë si kundërshti, po që unë do të marrë të sjell si pyetje. Pyetje e parë: si duhet i bëjmë këta të rinj, dhe do flasim të rinjt apo fëmijët tanë, është i njëjti term që do përdorim, që s'kan mungesa të mëdha materiale, që të arrin të kuptojnë vlerën e punës dhe në fakt se si del leku të blesh ato çfarë ata kanë. Dhe pyetja tjetër: çfarë na mungon ne si familje që në një farë kuptimi na dalin fëmijët nga dora në tregun e punës? Si mund t'i drejtojmë ata atje ku duhet? Ktu fol shumë në fakt edhe për të rinjtë të reja në protest. Dolëm tek tema në fakt që unë e kam thënë gjithmonë që të rinjtë të reja në protest ishin një çudi për shumë njerëz që janë kaq të aftë dhe kaq të zot. Por unë besoj që prapa aty nuk u komunikua nevoja që shkolla t'i përgatis për tregun e punës. Por kthehemi në kuadrin e familjes. Dhe ajo që unë mendoj në përgjithësi është që ky brez nuk vuan për nevojat bazike materiale. Sigurisht ka dhe nga ata që janë në zgrip të varfërisë dhe që shoqëria jonë lavdizohet gjithmonë më shumë po të ndërgjegjësohet për nevojat e tyre. Por objekti sot në fakt është ai grup të rinjsh që në fund të ditës kanë një prind apo prindër që sigurojnë për ta në 20 vitet e para të jetesës dhe sipas Wikipedias mund të themi që janë në rafshin e të qenit shumë mirë në jetën e tyre, që po rriten në mënyrë normale, përsa kohë kanë komunikim me dy prindrit, kanë identitetin njerëzor, kanë nevoja themelore për mbrojtje fizike, për ushqim, edukim universal të paguar nga shteti, kanë kujdes shëndetësor dhe ka ligje penale të përshtatshme për moshën dhe zhvillimin e tyre, si dhe kanë mbrojtjen e barabartë të drejtave civile të tyre dhe lirinë nga diskriminimi. Mbrojtjen, kanë ushqimin, kanë fjetjen dhe kanë dashuri. Por është e mjaftueshme dhe sipas pyetjes së zonjës Vjollca, që duke pasur pothuajse gjithçka, të marrin mësimet e duhura, duke mos ndier nevojën materiale. Çfarë duhet shtuar në fakt në atë materialin e thonjza që përbën familjen shqiptare, që ky brez të dojë dhe të praktikoj punën akoma pa dalë nga çerdhja familjare. Me lejoni t'i them, zonja kishte qenë ca kohë në Perëndim dhe ajo që më tha është që familjet shqiptare kudo që t'jenë kanë të njëjtat nevoja. Në fakt tregu është i ashpër dhe kërkon aftësi jetësore të krijuara sa më parë dhe mundësisht të praktikuara, sepse ndryshe në bazë të konkurrencës, këtij të riu të papërgatitur, në rastin e vajzës së zonjës Vjollca, do t'i thuhet shpesh nuk mund të marrë në punë se nuk e përvojë. Dhe shpeshherë në fakt kur flet me përfaqësuesit e burimeve njerëzore apo pronarët që kanë bërë intervistën dhe që thonë këtë shprehje, në intimitet të thonë: po si ta mirja, ajo si e ke shkrepur fare për punë, s'kish dalë fare në punë. Unë do mësoja atë tani kur është bërë 18 apo 20 vjeç. Në fakt duke u kthyer te pyetja e parë, mendoj që ky brez vërtet nuk ka problem bazik material, por ngarkesat dhe vështirësitë janë të tjera dhe shpeshherë janë të lidhura me identitetin e shoqërisë dhe me tregun e punës. Dhe pyetjen e tyre konkrete, ekzistenciale, çfarë do të bëjnë në jetë
kur janë lindur në një vend që nuk t'i jep shumë mundësi. Dhe kur modelet, në thonjza të heronjve të kohës, ata që janë jashtë shtëpisë, që shpeshherë gjenden në Instagram apo në Facebook, me foto, me video montazhe, ose dhe jo, me realitet, por shpeshherë ky realitet ndrohet dhe zbukurohet duke treguar në rastin më të mirë rezultatin e një pune të gjatë që shitet sikur ka ndodhur gjatë 24 orësh. Dhe janë këto modele në thonjza që për orë të tëra gjatë gjithë ditës apo gjatë gjithë javës injektojnë në mendjen e të riut tonë apo fëmijës sonë teorinë apo mendsinë e tyre. Dhe vjen puna e të një përgjigje shkurtër. Por çfarë mund të bëhet me këtë vajzë që duke mos i munguar asgjë, duke pasur pothuajse gjithçka, nuk gjen nxitjen të dalë të kërkojë? Çfarë do të bëj prindi? Kur fëmia që 13 vjeç të thotë, e di unë, ti nuk di shumë. Dhe kjo mund të jetë e vërtetë, shumë më tepër se bëhet fjalë për brezin e prindërve, që është një brez i rritur pa kohën digjitale. Në këtë rast do të thosha që është shumë mirë të shkohet te punonjësit social të shkollave, dhe prindi duhet të shkojë të kontaktojë ata dhe të ndihmojnë rast pas rasti, po në parim, po ndajmë ju çfarë ne do të bënim në programin përgatitje për tregun e punës që ne bëjmë për këta të rinj. Së pari, shih ku e përdor fëmia yt kohën, energjitë e veta dhe të hollat që i jep. Dhe zakonisht aty do të kuptosh cilat prioritete ka, çfarë konsideron ai apo ajo prioritete. Pastaj me kë e kalon kohën, ku investohet, me çfarë merret, cilët miq ka, çfarë planifikojnë dhe bëjnë ata. Dhe a kemi ne si prindër mundësi supervizimi, kontrolli dhe ndërhyrje kur shohin që po djegin për shembull shumë faza në njohjet e tyre me seksin e kundër? Dhe dikush mund të thotë, po sa lidhje ka kjo me tregun e punës? Sigurisht që ka. Përsa koha që përdore duke bërë asgjë, apo duke vajtur në takime me shokë dhe me shoqe ku ti nuk mund t'i shohësh çfarë bëjnë, mund të përdore që të krijojë 2-3 shprehi përvoja profesionale që merren vetëm nga praktika reale në biznese. Në parim, ne në punën tonë, nga kjo ne gjejmë situatën apo inventarin e të riut. Dhe realisht në fakt për familjen, kur unë e them që mund ta bëni ju, nuk është e lehtë, kur gjithandej flitet dhe edukohet ky brez me idenë e privatësisë. Po unë realisht do doja të isha një prind më i mirë kur kam përgjigje për këto, pra çfarë bën fëmia im në kohën e vet, ku përdor energjitë, çfarë bën me lekët që unë jap si lek xhepi, sesa të gjendesh pa pritur përpara çuditërave. E dyta, fillo të ndërtosh marrëdhënie prind-fëmijë dhe jo shok-shoqe, dhe ndërto besim dhe fillo të lexosh në talentet e vërteta të fëmijës dhe jo në talentet e tua, ato talente që nuk e pasur mundësi ti t'i zhvillosh për mungesa të ndryshme, dhe i sheh tani si refleksion talentit e fëmia dhe ndihmon fëmijën në një talent që ti mendon që e ka, ose që ti mendon që tregu e do. Fillo të veprosh cilat talente ka dhe bini dakord me fëmijën për këto talente dhe veproni si familje t'i krijoni mundësi t'i përdor. Ashtu si është sfida më e madhe sot e fëmijëve, mungesa e lidhjeve të qëndrueshme dhe të kuptimta në jetën e tyre, aq e madhe është nevoja të ndërtojmë marrëdhënie të shëndoshme me prindit, mbi bazën e respektit dhe të mbushjes shpirtërore, me qëllim që t'ju krijojmë mundësi, t'ju krijojmë një platformë ku ata të kenë mundësi në lidhjet tona familjare, në lidhjet tona të miqësisë, në lidhjet tona të rrjetit, në lidhjet tona të miqve, në lagje, ku ne ju krijojmë mundësinë që ky talent të fillojë të përdoret. Do mundojmë t'ju jap mundësinë pak më mbrapa me një pjesë nga intervista që solli këtë bisedë me zonjën Vjollca, por do doja së pari të flisja për një pyetësor që bëra vjet për 8 marsin, nga ku do të shkëpuz 2 pyetje dhe përgjigjet që bien informacion në fakt për çfarë jemi duke folur. Ishte pyetja 28 në pyetësor, që thoshte cila është vështirësia më e madhe në mbarvajtjen e familjes sot dhe jepesh në 2 opsione. Jepja opsionin ekonomike apo është vështirësia shpirtërore. Unë habita, nuk e di për ju, po unë habita kur 63% e personave që kishin kthyer përgjigjet thoshin që vështirësia shpirtërore është më e madhja. Në fakt secili e di vetë se si mund të ndërtojë shpirtërisht një familje. Po përvoja ime është që pa mbështetjen e kishës dhe pa besnikërinë time dhe të familjes në ndjekjen e saj, unë ju them që mund të kishte qenë mungesa më e madhe për mua në mbar rritjen dhe formimin e fëmijëve të mi, me qëllimin që të dalin në jetë në tregun e punës si qytetar të mirë, po dhe konkurrues të fortë. Dhe në lidhje me kush merr prioritet sot në jetën e të rinjve dhe me kë kalojnë kohë e çfarë bëjnë, në fakt unë vjet kam bërë një pyetje direkte.
Dhe pyetja është, sipas jush, në ç'mosh e humbin virgjërin vajzat sot? Shifni shifrat aty, do t'i vënë në një kartë, po përgjigja janë të ndryshme, por të gjitha pa përjashtim janë poshtë moshës, kur e reja është e plotësuar apo e ndërtuar fizikisht, mendërisht të themi që të marrë vendime të mirë informuara për të hyrë në marrëdhënie seksuale ose jo. Shifra thot që 13 vjeçë. Kjo shpjegon pse kur më në fund erdhi vajza e Vjollcës, kur ne po e prisnim dhe u prezantuam, në çdo moment kur ne flisnim dhe e jema nuk po e shihte, dhe unë po i përmblidhja çfarë po ju them ju sa më lart, vajza rrotullonte syt duke më kuptuar dhe duke më bërë mua të kuptoja që kaq di mamaja ime. Miq, duke dashur të kem lënë disa miza në thonjsa ngacmuese, më shumë por ju, po përmbledh në 2 fjalë sa më lart. Investoni më mençurisht si prindër. Investoni në veten tuaj, duke dhënë drejtim fëmijëve dhe e dyta, investoni në familjen tuaj për t'u dhënë këtyre fëmijëve së pari një platformë të shëndosh, kohën, energjinë tuaj, kështu që hapat që do zgjidhni bashkë me ta do t'jenë zbulimi sa më parë i talenteve të fëmijëve dhe krijimi mundësime të aplikohen këto talente në tregun e punës sa më parë dhe në përputhje dhe me mundësitë moshore apo ligjore. Realisht ajo që ne bëjmë është ne futemi dhe zbatojmë këto parime, por futemi më në thellësi dhe shohim më praktikisht dhe mundohemi që t'u japim mundësinë këtyre të rinjve që vinë tek ne, që të fillojnë sa kohë që janë brenda programit, të gjejnë lidhjet e duhura dhe të fillojnë të zbatojnë ato talente. Miq, sërish ju falenderoj dhe duke uruar bekime, ju uroj gjithë të mirat. Miqësisht, Elida.